2 godinat e shkollave të mesme të përgjithshme Nejm Frashëri dhe Gjergj Kastrioti do të shemben. Vendimi është marrë nga Komisioni Shtetëror i Rindërtimit. Megjithëse bëhet fjalë për institucione arsimore, madje dy kryesore të qytetit, godinat qëndrojnë të boshatisura dhe asnjëra prej tyre nuk është shëmbur, siç vjet re nga ky vëzhgim i Adriadet. Aktualisht, në këto godina duk po zhvillohet mosim pasi rezultoi të dëmtuara nga tërbeti i fundëtorit 2018 dhe janë në listën e objekteve arsimore që do të debolohen. Ndërkohë, ndërtesa që blazit Nejm Frashëri funksionoi normalisht edhe 4 muaj pas lëvizjes sismike deri në mars të 2020-s, kur u vendos mbyllja e mësimit normal për shkak të pandemisë së COVID-19. Pas goditjes sismike, nxënësit u rikthyen në shkollë për rreth 4 muaj. Në këto kushte, qytetarët, të cilët kanë banesat e tyre pranë shkollës apo edhe prindrit, dyshojnë se godina do të prishet për t'i hapur rrugën ndërtimeve private. Shkolla Nejm Frashëri pësoi dëmtime nga tërmeti si shumë ndërtesa të tjera në Durrës. Kjo godinë edhe më herët ka pasur nevojë për rikonstruksion. Nga një vëzhgim i jashtëm, duket se dëmtimet janë të padukshme, ndërsa akti i ekspertizës për gjendjen e godinës nuk është publikuar. Në tabelën përmbledhëse, përveç përcaktimit të rindërtim, nuk është vendosur nëse rindërtimi do të bëhet në të njëjtin trual, duke ngritur pikpyetje mbi arsyet e këtij vendimi. Aktualisht, nxënësit e shkollës Nejm Frashëri po zhvillojnë procesin mësimor në shkollën 9-vjeçare Shaqe Bazreku, ndërsa ata të Gjergj Kastriotit në ambientet e Universitetit Aleksandër Mojsiu.